Viral, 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 zoti, boftar, gjithë shqiptarëve të Zvicrës, ju kom bërë një ndërë të modhe, sot, ju kom bërë një ndërë të modhe, një zgjidhje përfundimtare në Zvicër. Gjithë shqiptarët e Zvicrës nuk janë pak, janë shumë, bëjnë cykle, ndrojnë gjithmonë banesa. Ku ndrojnë banesa, ju kom gjithë Blitz of Lash, ja ku keni, Blitz Transport. Me numër telefoni, Blitz Transport në Zvicër, 2-10 Mosha, nga Zhegre Gjilanit, 0-4-4-7-7-7-7-7, e, me 0-7 shë vla, si James Bond dhe këtë numër. Ajde merë këtë numër, zi u kam posë zgjidhje. Unë kam pas nevojë, mi o thonë drejten, të vërtetën po, thëmë me sinceritetin më të magë. Kam pas nevojë me bëhë cyklet e banesës ti me në Lucernë. Kam bo një story, kush ka cykle, kush bënë cykle këtu në Zvicër? Më shlejmura Blitz Transport. Edhe kardë, ka bu një punë profesionale, një punë shumë të mirë, një punë të sigurt dhe shpejt, dhe realisht s'ma kanë morë as i kokër leku mu personalisht, tash mos me ndoni që s'ju marrin juve, po mu s'u kanë morë as i lek. Edhe të sot kam të vendosë mi prezentu të miliona shqiptarë, ja ku është vebi, vebi, a e të punu? O, oh, kape vebi, kape vebi së unë të një mëj, kape vlo, kape, a i madhje, gjigandje, ku këna me vendosë? Qëtë ja, ja me këtë kontorit? Po, hajde, bravo të qoftë. O, vebi, vebi zëqiri, që shi e bro? Kjo është Vebi Zeqiri, prej Zhegrës Gjilanit, pronori Blitz Transport në Zvicër që bën barkjen e mobiljeve edhe të gjitha gjërave shtëpijake në një banesë, në një banesë tjetër, në një shtëpi, në shtëpi tjetër, apo jo? Po, qështë është. Vebi, jenë punë sot. Po. Kërkaj ndjesë për pëngesën. Kam marë sot me të prezentu në Full Shqipëshov të miliona shikus punën tonë dhe të mirë që bën të mrekullueshme sepse në qoftë se ka dy vëllezër që e meritojnë respektin ton dhe respektin e shqiptarëve të Zvicrës jeni ti bashkë me Elin. Faleminderit shumë, faleminderit për respekt. Me kënaqësinë më të madhe. Sot ke ardhur familje zvicrane apo shqiptare? Jo, kjo është një familje zvicrane. Zvicrane. Jemi ti bajt këtu jena në Shtefa, në komunën e Cërit, kantonin e Cërit. Okej. Dhe jena ti bajt këtu brenda Cërit. Mhm. Edhe tash Blitz Transporti. Para atë kohë që ke ardhë ke bo bartjën e banesës time, që ka ndryshuar në Blitz Transport? Ka ndryshuar diçka, apo, dhe më thonë, kamiona më shumë, punë më shumë, staff më shumë? Kamiona, po, më shumë, punë më shumë, dhe një lift kësë si kë, e kena më shumë. Edhe këtë liftin nuk e keni pas në duket, e keni marë? Jo edhe atëherë kemi pas këtë lift, po tash e kena marrë edhe një tri. A, kemi marrë edhe një lift të ri. Pra, kjo është lifti që i vendosë gjonat këto, është thjesht, tash e mi buton, nuk ka mua me qunë shpinë, e? Po, qështu është. I vendosë gjonat këto edhe i qënë lartë ose i zbret poshtë. Po, me këtë lift mujna mi bëjtë bartit e mobileve dhe gjithë qka, të erin 7 në katë. Këtë lift mujna me ngarku të erin 300 kila. Dhe në 300 kila? Po, po. Me të vërtet alecon shumë këtë punën tonë. Absolutisht. Okej, bukur. Së përdu mi marrë kohës, janë të punu, janë të punu, veç, hedhja një sy pak punës të Blitz Transportit, se si bajnë, si punën lifti, si punojnë punëtorët, pasaj kam dëshirë prap me vëbiun edhe një 2-3 pytje me jashtru për jetën dhe aktivitetin e ti në Zvicër. Blitz Transport, shqiptarë, jo kom po zgjidhjen, pa shanonën, më stuni mrapa nëse këna ditë, se kush jo po transportin e banesave. Shikoj e një pak.